Karës. Je lojtare po e shfrytëzon Luizin. Moderatorja habit me reagimin. Olta është e sigurt se Kiara po e shfrytëzon Luizin për loj, por moderatores duket se nuk i intereson as pak mendimi i saj. Je lojtare, ti po shfrytëzon Luizin. I ka thënë Olta gjatë gjithë bisedës qetësorit. Kiara ka qeshur nga ky moment duke mos e kundërshtuar. Olta i ka shtuar se kur të kthjellohet do t'i marr gjërat me të qeshur. Ndonse Olta i bëri të qartë se nuk po tallej me ato i tha, Kiara shprehu atë që mendonte, por nuk intereson askujt çdo gjë tjetër.